Përshëndetje. Në emër të Partisë së Lirisë dënoj me forcën më të madhe cënimin flagrant të lirive dhe të drejtave të njeriut, të Kushtetutës dhe Konventës Europiane të të Drejtave të Njeriut, ndaj presidentit të Partisë së Lirisë zotit Ilir Metaj, i cili qëllimisht nuk është lejuar sot të flasë dhe as të filmohet si gjithë të tjerët në momentin e votimit në ambientet e IEPV Jordan Misja. Në respekt të interesimit të mediave, që kishin kërkuar të ishin të pranishëm në procesin e votimit të presidentit të Partisë së Lirisë zotit Metaj, ishte dakortësuar prej dy ditësh me administratën e IEPV Jordan Misja pas kërkesës së tyre që zoti Metaj të votonte sot, pikërisht në ora 10:00, siç ishte njoftuar edhe media nga administrata e burgjeve dhe nga vetë Partia e Lirisë. Edhe sot, në kontaktet që kemi pasur me administratën e burgjeve, jemi njoftuar se në ora 10:00 mediat do të lejoheshin të merrnin pjesë në procesin e votimit të zotit Metaj. Por sapo patronazhistët njoftuan se presidenti i Partisë Parlamentare të Lirisë, zoti Ilir Metaj, doli i veshur kuqezi nga qelia e narkoregjimit, gazetarët dhe operatorët nuk u lejuan qëllimisht të hynin në qendrën e votimit. Ky është një rast flagrant i dhunimit të lirisë dhe të drejtave të njeriut. Sa kohë personave të dënuar me vendim gjykate u lejohet të flasin dhe të filmohen gjatë procesit të votimit, ndërsa presidentit të Partisë së Lirisë, e cila nga nesër do të jetë një parti parlamentare me 12 deputetë, i mohohet e drejta të flasë para mediave dhe t'u përgjigjet interesimit të gazetarëve, i cili mbahet në izolim ekstrem pa fakte dhe pa prova penale, edhe pse është i padënuar. Kreu i organizatës tmerrohet nga ngjyrat kuqezi në përgjithësi, por në veçanti nga ngjyrat kuqezi të Ilir Metës, sepse ato i kujtojnë atij, por mbi të gjitha të gjithë shqiptarëve patriotë, mbrojtjen e Kushtetutës, sepse ngjyrat kuqezi të Ilir Metës u kujtojnë të gjithë shqiptarëve patriotë në Shqipëri dhe anembanë botës mbrojtjen e kufijve të Kosovës nga presidenti Ilir Metaj. Edi Rama ka tmerr edhe nga pamjet live të Ilir Metës, sepse ka tmerr nga vota e lirë dhe nga liria e shqiptarëve. Kjo censurë e qëllimshme dhe e urdhëruar nga narkoregjimi dëshmon tmerrin e Edi Ramës nga emri i Ilir Metës në fletën e votimit, tregon tmerrin e Edi Ramës nga 2 marsi kuqezi dhe tmerrin që Edi Rama ka nga populli kuqezi i 2 marsit që sot do të vërshojë drejt qendrave të votimit për të ndëshkuar tradhtarët e kombit shqiptar. Në emër të Partisë së Lirisë i ftoj të gjithë shqiptarët, patriotë dhe kuqezinj, të votojnë, të votojnë dhe vetëm të votojnë, sepse ndryshon vetëm ai popull që lufton dhe voton. Ne jemi popull shqiponjash dhe sot është koha për ta dëshmuar si kurrë më parë. Faleminderit.